Konsideroj Ti je out, o goc, ti je out komplet. Ti je out komplet, komplet. Po ta them kështu. Out. Ti flet mu për vlezër, për motra, për mami, për babi. Nuk të Je në Big konsideroj, Brother, o Sofe. goc, je në Big Brother. O, i shoqe, Unë nuk të gjykoj e ty si kupton ti person. apo se kupton Loja që nuk të jote ka me konsideroj? mashtrim dhe ty nuk të bën çerpiku fare dhe kjo thot shumë për ty. O, le të djegje, le të plasësh. Nuk kam Mu, qa të them. Qa do më djege mu? Qa do më djege mu? Ku do më djege mu? Ti je person që të djeg. Fare. Si je tu mundun gjitha format mi dal tu mashtru dhe më shumë, tu shpik fjalë. Po flas fare, vetëm ti Po po kjo flas. është loja jote, Vetëm zemër. ti je të fol, Kjo është po loja flas jote. fare. Ajo fal loje, me shpik fjalë. Sa, e di sa qefin bëhet që të djeg kaq shumë? Mu më Bëhet shumë djeg, qefi. mu nuk më djeg. Të më djege mu se e mashtru se ti. Të më djege Unë mu nuk se e po mashtru bëj se ti. asgjë, A je shumë në mirë Terezi, bëhet. o goc. Shumë mirë A je bëhet. në Terezi. Shumë mirë bëhet, A je në vazhdo. Terezi. Vazhdo, vazhdo. Ti je mashtruse. Vazhdo. Ti je mashtruse dhe të Vazhdo, djege se mu. të dale si bullizuse, Unë të jam dale shumë shumë okej. keq. Unë jam Nuk ka problem, bullizuse. se unë i kërkoj Ti ke gjitha mashtru. video tani. Mashtrimi Pa nuk do merak të thotë se s'kam bullizuse. thënë kokër Mashtru, llafi. mashtrim, Ti ke thënë që mashtrim unë nuk do të thotë bullizuse. Jam vetëm kunata Selinës, për te kam hy këtu. E din ti qa karriere kam unë, mi goc. Ti që ti Kush ta ka qëri gjyku kun tim karrierën? të kesh, qëri kun tim të kesh Po, ti po, karrierës. po. Edhe pastaj Ja fol. sa e ulët je. Ja sa e ulët je. E pra. Unë se preka Jo, jo. karrierë, je kaq ti je shumë e cekët. Je absolutisht shumë e cekët. Unë s'preka një sekond karrierën tënde, as jetën Për tënde çfarë thua personale. atëherë, Që ti si e Të skush hyre ofendova unë vetëm. të karriera. Të preka unë karrierën. Po shko mi goc. E mbaje. Po ti je mis, pse ofendosh, mis Mbaje je. tani. Po mis je, moj. Po është ofendim se mis? Jo, nuk jam vetëm mis. Po je mis, moj. Po deshe me i thënë thuj gjitha. Po Jo, që them unë ti, ti më je prezantu mu si mis, unë them bravo, je mis. Kush është Jam problemi mis, këtu? Ku është Balerin, ofendimi? vedin, aktore. Po, sa bukur. Bravo, ja, tani e zbulova të lumt. Çfarë do të thotë kjo? Ku ta preka unë karrierën ty? Thuj të gjitha. Ku ta preka unë karrierën? Po do ta thush ti, moj zemër, jo unë. Do ta thush ti, ti prezantu kamerave, jo unë. Patjetër, jam Po pra, prezantu, unë, do e di prezantojmë unë për publiku, s'ka ty. problem. Po jo, mi shpirt, jo. S'ka problem, e di publiku. Vazhdo ti. Normal që do vazhdoj. Si ndihesh?